Brikena Okpera, i njohur si gjyqtarja e dosjes së falsifikimit të pronave në Karaburun, njëherë si kandidate për anëtare e Këshillit të Lartë të Gjyqësor dhe kryetare e Gjykatës së Apelit Vlorë, këtë të premte i është nënshtruar procesit të vetingut. Sipas Komisionit të Vetingut, Okpera rezulton se ka në pronësi një apartament në vlerë aftor 45.000 euro dhe një auto vetur me vlerë 7.500 euro në bashkëpronësi këto dy asete me burrin e saj. Në përgjigjet që Komisioni i Vetingut kishte marrë nga Inspektorati i Pasurisë, rezulton se këto pasuri ishin të justifikuara dhe të lishme, ndërkohë vetë KPK-ja kishte kryer një kontroll të imësishëm dhe për rezultatin e të cilit do të shprehet me vendim më datë 25 qershor. Për këtë gjyqtare nuk munguan 12 denoncime nga qytetarë të ndryshëm, ku disa prej denoncuesve ishin të pranishëm edhe në sallë teksa gjyqtarja ju nënshtrua seancës me pyetje përgjigje. Për KPK-n denoncimet ishin kryer në institucione gabuar, pasi ishin çështje që zgjidhen gjyqësisht dhe qytetarët duhet t'i drejtoheshin gjykatave. Pas këtij konstatimi, përfaqësues të familjes së Bode nga qarku i Vlorës reaguan duke shprehur zhgënjim nga vlerësimi i Komisionit të Vetingut ndaj ankesës së tyre. Vitin 2016 zonja Peraj ka qenë relatore një çështje dhe flitet për çështjen e Karaburunit. Ankuesi drejtpërdrejt i çështjes Karaburunit është i madh sot i smur dhe xhaxhai im. Në gjykimin e çështjes zonja Okperaj në seancë në nxitim e sipër vendosi të kthej çështjen për gjykim në gjykatën e shkallës parë Vlorë dhe të mos hap hetimin gjyqësor dhe gjykimin e çështjes në fjalë. Ata që kanë nxitur këtë falsifikim janë deputet, janë membra, janë dhe ministra. Një prej tyre është ministër, njëri është deputet. Që para sa kohë po i gjeni përfaqësuesit e atyre firmave. Po me firmë, ja po them unë. Njëri ka deklaruar para një jave apo para 10 ditësh që gjithë pasurinë e ka zënë me një kafe që ka bërë këtu tek universiteti, kurse realisht, sipas fakteve dhe gazetave që kanë dalë më vonë, ai ka zënë këto pasuri nëpërmjet shitjes së pasaportave. Deri më tani në sitën e Vetingut kanë kaluar 16 subjekte, ku më pak se gjysma e tyre kanë kaluar kontrollin e pasurisë, figurës, anës profesionale dhe asaj morale.